Natasha Zhugevici Puruçani është shkrimtarja më e mirë e letërsisë për fëmijë në edicionin e 25 të Panairit të Librit, të mbajtur edhe këtë vit në Tiranë. Suksesi i saj ishte i pritshëm, duke qenë se edhe më parë Puruçani është përballur me lexuesin dhe është pritur mjaft mirë nga ta. Lexuesit e saj janë një target grup i veçantë, por as pak i thjeshtë për të kënaqur shijet, fëmijët. Natasha, ndër të tjera angazhime, është gjithashtu pedagoge në Fakultetin e Edukimit në Universitetin Aleksandër Mojsiu në qytet. Ka bëri që t'i përgjigjej me një herë ftesës së Durrës Lajm për të ndarë me ne emocionet e para pas këtij vlerësimi. Pyetja që duket të zë më shumë vend është të kuptojmë pse e vështirë është të shkruash për fëmijë. Të shkruash për fëmijët është shumë e vështirë. Së pari sepse ti do konkurrosh me gjuhën e tyre dhe me mënyrën si ato e shikojnë botën. Procesi të të shkruarit për fëmijët i është më distresuar një tjetër arsye që një tjetër kontekst që e vështirëson akoma më shumë procesin e të shkruarit vetë. Fëmijët e sotëm kanë ndryshime të dukshme dhe esenciale nga fëmijët e djeshëm. Dhe kur them fëmijët e djeshëm, i referohem asaj kreadë fëmijët të cilët i përkasin një gjeneratë që nuk kanë ndeshur të zhvillim të madh teknologjik me cilin po rriten dhe kontaktojnë çdo ditë fëmijët e sotëm. Atëherë ne si autor, si tekstshkrues për këto fëmijë, pra për fëmijët e një mbresi të ri, na duhet të kemi parasysh kontekstet e reja nëpër të cilat po e kalojnë fëmijërin këtë mbresë që është tani, gjuhën e re e cila për fat të keq herë është e tkurrur për shkak të marrëdhënieve të ngushta që ato kanë me teknologjinë dhe herë është bilinguale ose shumë linguale për shkak të kontakteve të shumta që ato kanë me anglishtën dhe me gjuhët e tjera. Prandaj në këtë kuptim të shkruash për fëmijët do të thotë sot, sidomos në ditët e sotme, do thotë në rast të parë ti njohësh ata, ti jetosh ata në përditshmërinë e tyre mes shkollës, mjedisave të tjera, por edhe asaj pjese të teknologjisë me cilën ato janë shumë afër. Por, cila është fabula e kalendari ëndrave të mollës, libri fituesit çmimit? Është një bashkëmarrëdhënie, një interaktivitet midis mollës, u kthyer tashmë në personazh, dhe vetë fëmijës që bëhet personazh pa e kuptuar edhe ai vetë që po bëhet një personazh. Për këtë qëllim i librit ka qenë jo vetëm të nxisë këto aftësi, por edhe fantazinë e fëmijës, i cili në marrëdhënie me mollën dhe sidomos me ilustrimin, arrin të jap një kompleksitet të jetë të zhvillimit të tij mendor, veprues gjatë përditshmërisë. Por lexuesit e saj besnik është i njohur fakti se Natasha u fut në bibliotekën e tyre me librin me seri Bomatestes dhe Kokos. A është i mbyllur cikli i tyre me aventura në rendjen drejt botës së madhe? Bomatestes dhe Kokos janë cikli dhe kolana të cilit i detyrohem jashtëmase. Atyre i detyrohem jo vetëm njohjen e emrit tim, më duket mungesë modestie të quhem shkrimtare sepse unë ende nuk e di nëse jam vërtet shkrimtare apo jo, por i detyrohem edhe lidhjen time shpirtërore me shkrimin e librave për fëmijë. Nuk e di nëse Bomatese dhe Kokos është mbyllur si cikël apo jo. E vërteta është që fëmijët ma kërkojnë, e vërteta është që pritshmëritë e mia ndaj krijimit të një personazhi tipik në letërsinë shqipe të pas viteve 2010-2020 ma kërkojnë. Pra, unë mendoj që cikli duhet të vijoj, sepse ende kam shumë për të thënë për këta tre personazhe që tashmë kanë dalë nga bota e tyre fare foshnjërore, janë rritur, me rritjen e tyre rriten problematikat, rriten marrëdhëniet, por sigurisht që rriten edhe marrëdhënit e tyre me gjuhën. A ka Natasha lexues në qytetin e Durrësit? Po sigurisht që kam lexues në qytetin e Durrësit. Vandi dua t'ju them diçka. Nga lexuesit e vegjël Durrësa kam dy kujtime shumë të bukura. E para është një vajzë vogël e cila më dërgon vazhdimisht fotografi, duke lexuar vepra të ndryshme, pjesë të ndryshme nga krimet e mia, por sidomos nga Este. Dhe e dyta kam një punim në dru që sinqerisht ende nuk e di se ku është kjo vajzë e vogël, një punim në dru, ajo ka gdhëndur figurën e Kokos duke shkruar dhe mua i kam dhuratat të çmuara të jashtëzakonshme, padyshim që kam lexues në qytetin e Durrësit dhe shumë shpejt do të kem edhe klubin tim të leximit në qytetin e Durrësit. Dhe në fund, një mesazh për lexuesit, së bashku me tre sugjerime të domosdoshme që na afrojnë me librin dhe na edukojnë me praninë e tij. Lexoni atë që ju keni dëshirë të lexoni. Ndonjëherë rebeloni ndaj udhëzimeve dhe urdhrave që japin prindërit për të lexuar. Sepse prindërit do ju sugjerojnë atë që ata vetë pëlqejnë. Unë them, shkoni në librari dhe blini atë që juve ju pëlqen. Tre libra që lexuesit i vegjël duhet i kemi patjetër në bibliotekën e tyre. Në fakt do t'i them në formën e kolanës.
Kolana e parë që unë mendoj që lexuesit e vegjël duhet ta kenë patjetër është mitologjia. Nëse gjithë letërsia ka nisur nga mitologjia greke, edhe leximi duhet nisë nga mitologjia greke. Kjo është e para. Së dyti, nëse kemi një lexues që është klasik, do të paraqesia sugjeroja që ta niste me Jules Verne-in. Aventurat e Jules Verne-it janë të mrekullueshme. Por nëse kemi një lexues i cili i pëlqejnë gjërat të qesh, të mos e vras mendjen shumë, kemi kolanën një familje e papar, së dyti dhe së treti, unë do të sugjeroja përsëri përkthime për lexuesin adoleshent. Për fatkeq, letërsia shqipe ka një vakum në drejtim të letërsisë për adoleshentët. Prandaj përsëri lexuesi do të hidhet tek përkthimet, tek Harry Potter, i cili është një libër që nxit shumë fantazinë e fëmijës dhe e bën ato të mendojnë ndryshe. Natasha Shuderiqi Poroçani është një vlerë e shtuar e letërsisë që shkruhet në shqip, duke hapur dritare të reja, plot dritë për lexuesit e vegjël.